E kuptoj, të mbetemi pak të qasja se sa pozitive do tjetë, sidomos ajo e Kosovës, pasi qasjen e Serbisë për dialogun, por edhe për përmbushjen e detyrimeve të veta në marrëveshje, e kemi parë që është disi destruktive, por Bashkësia Komuna Serbe të quajtur asociacion, drafti më i fundit është ai vulosur nga ndërkombëtarët që japin siguri se nuk do të ketë kompetenca ekzekutive, pra jo shtet brenda shtetit, që është edhe frika më e madhe e kurtit. Atëherë, pse nuk e firmos këtë i fundit dhe sa gjasa ka që Serbia ta njohë Kosovën? Dy gjëra nëse mund t'i them lidhur me këto. E para është që nga ajo çfarë ne kemi dëgjuar nga deklarimet e kryeministrit të Kosovës, zotit Kurti, është që ai dhe qeveria e Kosovës janë të gatshme për ta nënshkruar nëse një gjë të tillë bën edhe pala sërbe. Megjithatë, deri tani ne kemi pasur një refuzim apo hezitim nga pala sërbe. Në anën tjetër, nuk do të ishte reale të pritet në këtë moment njohja nga Serbia, sepse ky është edhe problemi kryesor, sepse një gjë të tillë ndoshta mund ta presim vetëm kur të bëhet antarësimi i Serbisë në Bashkimin Evropian. Mirë, po edhe kjo është një çështje dilematike, sepse viteve të fundit Serbia ka tentuar që të qëndroj ullur në dy karriga, pra në atë të Bashkimit Evropian, por në të njëjtën kohë duke mirë mbajtur dhe kultivuar marrëdhëniet me shtete si Rusia dhe Kina. Prandaj, kjo ngrit shumë dilemat se cila do tjetë ardhmja e gjithë dialogut. Megjithatë, kjo është çështje, mendoj unë, që në përgjithësinë e Bashkimit Evropian për të gjetur format dhe modalitetet.